Detari Muskaj, ndodhemi në Dhërmi, ka disa bletu që janë me 3 kate madje. Shumica e parkut është me 2 kate. Do t'i bëjmë disa pyetje të vogla për gjendjen e bletës. Tani, pyetja e parë, pse nuk përdor diafragma në këtë kohë? Nuk përdor diafragma në këtë kohë, pavarësisht se kulota që shikoni ju është shumë e fuqishme. Dhe për të pasur sa më shumë koloni me blet për periudhën e dimrit, ajo ne lëm të lirë që ta të hedhë pilljen në kornizat që ajo ka më të lehtë dhe e shikon më të arsyeshme. Duke krijuar një koloni shumë e madhe, duke pasur parasysh se ka goxha mjalt, ne e fusim për dimërim një blet deri ka raste edhe me 2 kate. Kjo është 3 kate, do zbes deri në 2 kate dhe do të jetë për dimërim dhe kur do vi pranvera, kjo blet dhe shumë e fuqishme dhe nga kjo blet ne mund të bëjmë edhe deri në 5, 6 apo 7 bletë sa dëshirojmë ne. Shtesa të reja. Pse i bëjmë shtesa? Sepse këtu kemi polen, kemi shumë pjellje, dhe baza për një bletari të sukseshme është poleni. Por këtë maja, të shikoj ma lërë që i kësi 2025 metra, në afron një flor të larmishme. Kullota e tanishme është qelë nga maja e qikës, që dhe vjen duke zbytë poshtë. Ne i themi shqop dveshtake. Ta i thonë rigoniste. Pse i thonë rigoniste? Rigoniste sepse kjo është pasu me rigon. Po ta shikone këtu brenda parku ton ka dhe rigon të egrë. Pa. Dhe, por trumza si jetë, si asin një tjetër, është shumë e mirë. Sepse shirat t'i kanë rënë, në kanë mundësuar ne që të marim mjalt jashtë do parashikimi dhe jashtë do kohë. Ta një jemi shtatorë dhe rigonistja ka ishtë tharë pak, sepse janë temperaturat shumë të lartë. Po ne kanë arritë të marim se si mjalti, dhe vazhdojnë që bletat të sile që shikoni ishe qetë, punon normalisht. Dhe në përmjet këtyre bletve, ne kemi përdorur preparatet e dura, që është për luftimin e varatozës e morit, përdorim Hyveklanin, është një produkt austriak. Hyveklin, po. Hyveklin, ose përdorim Nezovit Plus dhe Apifit. Për periudhën e pranverës, për patur blet të fuqishme, përdorim një nga bugashet më të mira që unë kam parë në tregun shqiptarit që ka hyrë, është Apifonda. Në dhe është prodhim Gjerman, trektohet nga Greqia, po kote fundit në treg ka shumë pak. Ha. Sepse, pse përdorim? Sepse ajo nuk ka sheqer në atë të cilat e dëmtojnë vetëm po dhe njëri. E përdorim në periudhën saktuar dhe kur duhet. Nuk jemi nga ta që ne themi nuk përdorim shurup në sheqer, e përdorim kur duhet, kur hedhim medikamentet të cilat janë të certifikuara dhe njifen në Komitet Evropian. Shumë falemi. Hape me shumë me kujtesë. Në katë tret kemi mirë, kemi gogjaja. Është vjerë që bletës, ka qenë këtë. Po prapë se prapë ka edhe në këtë. Po është këtë qenë. Se shumë e mirë. Kështë rika edhe mjarë. Po të shikoni kam mjarë. Këto janë këto vetë janë bjerë para 4 ditësh. A dhe mjerë si përës. Dhe si rrëta, ka këllot si përës si përës si mjerë. Dhe më thëni ke marë kornizat e tjere që... Po, kornizat e kanë qenë të vullosër 100% janë ka marë. Dhe kam sistem morë, këshin bjerët e sistem morë. Por nuk kemë pasë mundësit e heqen katën sepse... Këtë e përta shikojnë që kjo ka. Ka fuqë e përëtorë. Dhe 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 të të një. Ka dhe një pjede mjatë. Ka dyte. Pjede mjatë. Po shë më shumë plët me pjede. Këtë janë pjede të cilat ne këtë një kuqek. Ka edhe pjede ka eqër. Pjede ka së nëmbër. Ka zbulosu një njërdi, së të ndosë pjede. Perfekte. Pjedhje, po. Për ata që e kuptojnë bletarin e kuptojnë që në së nivelli është kërë bletë. Po mamat, i bën vetë mamat? Pa tjetë që i bëj vetë, sepse po mos dhejët me në nuk du të shrej sukses që. Vardojnë të jemi përsërim e pjedhje. Po. Përsërim të më pjedhje.
Gati tet kornizë me nga gjysmë kornizë me pjesë katër dy. Mor nuk ka. Zero. Mjalti është super atë. Super mjalti. Jo, jo, nuk është me super, po mjalti është me të provuar. Po për tani se do ta provoj. Më vjen. Merë. Gjithë mirë. Ikë. Baje pak telefon. Prova, edhe thua ka sen për lojtë e mjaltëve. Gjesh mjaltë si trumësës dhe e mori që? Shto? Në regu? Ka mjaltë dhe mjaltë. Kjo e pa kontroluar, ka disa ko, dhe nuk e di, ne asë mjaltë se këmë hiqë mjaltë, pra sa kosh, kjo shumë, s'ka shumë, ja. A ke full me mjaltë. Ti dalon mjaltin e ri. Po dalohet 100 herë. Duke se s'ka as ushqyse as gjë. Do i hajmë të gjitha, po ka ushqyse unë do t'i fal bletë. Po çalive ka ushqyse, ushqyse aty i le dhe unë ushqyse të brenda, e. Duhet të ushqej. U shumicën i kam me ushqyes llomarine. Dakor? Ëh. I shkon mirë çka? Ka jetë mirë. Jo, po duket që ka popullsi ajo, s'ka popullitet ajo. Ka bletë edhe më të fuqishme se kjo. Ja më se bëtim s'ka spit ajo aty. Ajo bën meshkoj, po bëri meshkoj ajo. Do të shikojë diçka tjetër. Ti se shih për hapur. Se përdor Veko Farma, nëse ju vjen ngjë nat. Veko Farma më jep të sirsi pjellësh. Me zovit dhe bifiti. Ata më. Po. Është shtrenjtë. Është shtrenjtë. Jam dakord me. Edhe për fundas shtrenjtësh. Shumë shtrenjtë. Është shumë shtrenjtë. Por ti gjen pjellën ka dytë këtë nivel në mbledarisat? Po jo, po me kaq pjellë kam bledat e mia. A ti ke po dakord? Po këtë po shu, të parim shu. Kaq kanë katë para të mia, dhe tre korniza. Katë. Ah, tre korniza. Po po këtë pullate kanë? Hm? Të pullate kanë? Po jo, nëntë korniza, dhe korniza, i kam spritën, i kam mund tjetë. Tani ti mjaldi aty edhe në bledë nuk vjen, qa tregon? Qa tregon që zvete në bledat e mjaldi? Tregon që pullata jep më shumë se sa? Këtë mjaltë nuk e gjenë asë një betore në Republikën Shqipërisë. Për dora si fleksin, për periudu në qeshorë të përriku, kështë asë i fleksin. Po, me atë si do kësë lekë. Për dora hiveklane, që janë të njohura, dhe nuk përdor tiktak, si që përdojnë shumë të tjerë. Po, qatë. Dhe 99% betare përdojnë tiktak, që është i dëmshëm në ratë parë për njerëzit. Tiktaku... Tiktakun sa flasun që mos ta përdorin tiktakun edhe... Fret ti po, edhe ajti shoku që përmenën ti pak më lartë tiktak përdor. Shto, e? Ti unë e kam... E mora dhe unë cakot. Unë e përdor, ta shetë një herë, përdor e tiktak. Ton. Po, po tiktaku me 7000 lek i kuron gjithë vitin. Anë, bashkë. Dakor? Këto pjede si realizon do ti? Jo, jo, ka dytë vetën maj i kam ashtu. Dakor? Kështu pjellë, kështu pjellë, jo pjellë, se pjellë e kështu pjellë. Super. A, shu, jemi tre pjellë, se dhe dime, e shë përhapur kërë bletë, s'kemi arritu këtu. Këtë kjo është e mësë në të qojë Fredi atje ku me ndonë aji, se do ishtë hapur aja, do ishtë dukshit që. Sa vendë tu? 4. Kjo është me 4 pjellën, 4 dytë. Po mjallët? E mjallët në. Ja, te pjesë ka edhe pjellë. Ka edhe fakt, po. Asta di fare e pesta. Duhet di ka qaka tjeta. Mund të jetë tjeta me pjolle. Ja, bashkër. Me pjetëra. Aha, pa. Vësha pjetër? Që vësha pjetër kjo? Je me gjasht, e? Ke gjasht, 7-8 i ka poshtë, jo? Mund të jetë e fundë me pjolle. Mund tjetë, se di e. Kornizë e zezë është e, mund tjetë. Kjo është një kornizë e vetë me zezë, tu. Zezët. I preferojnë më shumë tani në këtë kohë, do? Edhe sa vim, me sa pjellë e vim? 7 pjellin ka të dytë. Ka nevoj për reklamë? Për qa reklamë? Bëm vete. Ti kështë nevoj të vjekë? Po. Tani kam nevoj më shumë se kohë. Tani? Mosu mirë me ata. Dhe kam nësit.
Când do shta afrohet bukfast, ka pak, mund ket pak ligustika? Është bukfast ligustika, është artes. Si ka qenë me kushe kjo, të tregojnë është me kushe, por kjo e hedh mjaltin në mënyrë uniforme. Ja, kësa shikon e jo. E shikon? Pa. Janë mbet mjaltë. E qeta, punën qetë. Ka meshkuj pa fundë. Normalisht se meshkuj, atër ke meshkuj. Në zduke e meshkuj të regon që natyre është në kufit e saj maksimal. Dhe shikur një mjaltin. Dhe të vazhdojnë dhe këtu ka pjede. Nuk është problemi se qa pjede ka. Pjellin e sotë. Prandaj e më skurseni në bedari. Shpenzoni të mërë. Nuk ka nevoj për koment fare. Dhe ne nuk e i marrë për mjërët. Në kajtë në të me zemë shumë. Kështë të mundi disa veçarë për të arritur në të nivellë. Dësë e re, investimë. Në kemë në tokës që të tokës. Super, suksese.